skandale, nxjerrin nxjerrin këta vet thua ti. Vet këta për njëri tjetrin nxjerrin letra, nxjerrin dokumenta dhe në fund drama. Po s'bën gjë me fjalë. Opozita përdoret nga një pjesë e këtyre, këtë të thash momentin e parë. Dhe në fund drama do të thotë, ja s'kam çto bëj tani, shikoni ç'bija ju ja bë njëri tjetrit se shikosi ç'bëni, e kupton? Ne le të shkojmë pastaj tek mandati 4 që për mua do të jetë me shumicën e deputetëve njerëz totalisht të panjohur dhe për 10 ditë, pas 10 ditësh keni ndryshime të tjera në qeveri, ikin 3 gra ministre dhe vin 3 njerëz të tjerë të rëndësishëm të një klani tjetër, jo të Ballukut, sepse Rama do sërish t'i vendosi armiqt në ekuilibër. Vin 3 të Veliajt. Me gjithë respektin për kuvendin këtu. Shiko. Deri diku. Fatkesisht nuk u fol. Po nuk e thua. Fatkesisht nuk u fol për asnjë minutë për ndonjë gjë që ka interes publik. Pra vetëm thashë theme, politika thashë theme është Leda. Gallatra etj. Edhe duke hushur serioze ti këtu. Mendoj unë duke ju pranuar gjithë si njerëz shumë inteligjent, duke hushur me qëllim atë që është kryesore, që këta zonjë dhe zotrinj janë bashkëpunëtorë në të gjithën. Janë bashkëpunëtorët njëri tjetrit. Nuk janë as hatërmbetur, as shantazhues, as njërën as tjetërën. Janë në atë, në datë shuaj, në datë, pritë në një sekund, ta mbaroj të lutën, po, më mërë të mbaroj. Disa duan të shuaj në krim, disa e shuaj në mëkat, se cili e zgjatë veç fara e shuan, po të gjithë janë bashkëpunëtorë në këtë. Dhe aty nuk ka ministra, aty ka drejtorë, dhe teka të kryeministrit. Dhe ajo që thotë zonja Luarasi që bën çfarë të doj, nuk ndodh në asnjë vend që ai që shkarkohet nuk e di dhe ai që ngarkohet nuk e di. Pra kjo tregon jo seriozitet. Pra bashkëpunimi është vetëm tek e keqja, pra këta janë bashkëpunëtor për thesin e gjës që e marrin për të ikur, për ta grabitur dhe për ta ndarë dhe për të heshtur dhe kur vjen puna tek seriozitetin në qeveri nuk janë serioz aq sa për nuk bashkëpunojnë as për t'i thënë njëri tjetrit. Pra kryeministri habit ministrin e brendshëm live në televizion publik dhe ai nuk e di. Habit ministrin e mbrojtjes dhe ai nuk e di. Habit kryetaren e parlamentit dhe ajo nuk e di. Dhe ata që shkarkohen nuk e dinë, ata që ngarkohen nuk e dinë. Dhe kjo është komplet jo serioze. Është drejtë ai. Dhe kjo është thelbi, po si është drejtë? Po si është drejtë? Nuk ndodh kjo në asnjë qeveri ku? Ku? Këtë marrin laburistët në Britani apo konservatorët në Britani që nuk konsultohet me po të kishin këto fashat dhe ndikimet elektorale dhe bloqet në parti do konsultoheshin. Këta konsultohen vetëm kur janë duke bashkëpunuar për të grabitur ndonjë gjë dhe janë jo serioz edhe në gjërat më elementare që s'ke nuk kërkon shumë mundim për t'i thënë zonja Luarasi nuk do jesh më ministre, do jetë zoti Raki Pllari. Ata hapin syt dhe nuk e dinë, pra as në këtë gjë nuk mund të jenë serioz që është po shpandoi, pra është hyn tek gjërat thelbësore të shtet ndërtimit, por mund të bëj edhe pa të. Dhe ne flasim këtu. Po mirë, kjo është brenda tyre, Lela. Pyetja ime është dhe ikin sa drejtorë të lartë të pamposhtur me këtë që thonë. Jo, jo, s'tash asgjë. Tash është jo më zotrin, është ndër pakt. Jan bashkëpunëtor në të keqen, këtë jam duke tani spom xhonti apo s'do të më gjosh. Jan bashkëpunëtor në të keqen dhe ne këtë duhet themi, a janë këta bashkëpunëtor në të keqen dhe çfarë të themi ndonjë gjë për ta zhbër? Ne e trajtojmë si telenovel Netflix, sikur është Lost. Ose ku dëgjon telenovel turke, sikur është një gjë. Grida, kjo që thotë, kjo që thotë Grida, duhet të trajtohet me shumë seriozitet. Po e bën deri vetëm një vetëm janë bashkëpunëtor në qytet, po ju them siç do të thirrni si që kanë bashkëpunuar në të keqen. Ne duhet të shturim fjet e këtij bashkëpunimi në të keqen, jo të themi që nuk u çaka kështu. Sa bukur ja bëri ai atij, ata ashtu nuk çan kurrë si thua. E para që nuk e thash dhe nuk e artikulova asnjëherë që unë mendoj që kjo është një gjë e mirë. Se kur ti thua që Rama të emëron, Rama të heq, kjo nuk do të thënë që un personalisht mendoj që kjo është një gjë e mirë. Un personalisht, në fakt, po të ishte për mendimin tim, gjithmonë besoj ke kolegjumet politike shumë më tepër se sa vetëm ke një individ. Por nga ana tjetër, kjo është një deja vu e politikës shqiptare në 30 vjetët e fundit. Rama nuk është kryeministri i parë që vendos se kë i do qefi në qeveri. Gjithë kryeministrat përpara tij kanë bërë të njëjtën gjë. Ramën kemi tani kryeministër, po marrim në analizë Ramën. Këtë kanë bërë edhe më përpara. Këtë e bëjnë kryetarët e partive politike çdo 4 vjet dhe çdo 2 vjet,
kur zgjidhen kryetarët e bashkive dhe kur bëhen listat e partive politike. Do thoni, kur ka pas ndonjëherë live listat, në televizion, ta mbaroj, ta mbaroj. Po nuk ka pas kur tani, po mos themi gjëra që janë partive politike. Kur ka ndodhur që dikush të jetë pushuar nga ngarkuar live dhe personi nuk e di. Ata që janë njerëz të rëndësishëm në formacione politike, disa e kanë ditur, disa s'e kanë ditur. Nuk e din, janë numri 1 në listë, janë numri 25 në listë apo janë numri 36 në listë. Po prap juve po i me ka çështje. A mundet, prandaj po them, domethënë unë e tregova, më fal Lenci, unë e tregova se cili është mendimi im personal, se si duhet ishte kjo normale. Por nga ana tjetër po them që kjo është deja vuja e politikës shqiptare, ku ne kemi parti që funksionojnë vetëm me një person. Edhe kështu funksionojnë të gjitha formacionet politike për fat të keq në Shqipëri. Fjalisë dua ta çoj tek Thelbi. Kjo do të kemi përgjegjësi politike shumë të gjithë Thelbi sipas me se ju keni drejtën tuaj. Sepse në atë që ndodh duke relativizuar prapë në shkuar. Në kabinetin nuk po relativizojmë. Në kabinetin aktual unë atë thash, kjo është një histori, nuk është fare re, nuk më çudit. Marrim në konsiderat kabinetin. Kush është, janë shumë pak figura politike të Partisë Socialiste aty. Po. Figurat kush ka mbetur? Numrat më të mëdhenj, po ti marrim matematikisht, janë njerëz që janë zgjidhje të Ramës dhe që jo nuk vijnë nga strukturat e partisë. Kemi pozicionin e ministres që ishte dikur ministra e financave, tani është ministra e sipërmarrjes, Delina. Vjen nga në një strukturë politike? Jo. Ish ministra e bujqësisë, Frida Kripsa, vjen nga një strukturë politike? Jo. Kemi ish ministrën tjetër të sipërmarrjes, Edona Bilali, vinte nga një strukturë politike? Jo. Ish zëvendës kryeministrja ja rova emrin nga Shkodra. Senida Mesi. Senada, zonja Mesi. Vinte nga struktura politike? Jo. Domethënë, kjo nuk është unë ajo, nuk po përfshin ta revizoj. Po them që kjo është një histori deja vu dhe s'ka asgjë të re. Vjetër, problemi qendron këtu. Problemi qendron këtu e para njëherë, sipas gjitha rregullave të politikës edhe normalitetit që do të shkonte që një majorancë fiton zgjedhjet dhe ndërton një kabinet qeveritar, sigurisht atë ndërton kryeministri, por ndërton mbi bazën e disa e një logjike politike. Pra, kryesisht ministrat vijnë nga grupi parlamentar. Pra, kjo është logjika e parë. Dhe tashmë ti me të tjerë njerëz i fiton zgjedhjet, pra me të tjerë skuadër paraqitesh në zgjedhje dhe i fiton zgjedhjet. Dhe me të tjerë, po, kjo është skuadra ime politike, me këta do fitë zgjedhjet, ata qeverisë thotë. Dhe ata janë të motivuar për të punuar etj etj, sepse do bëjnë karrierë, do jenë ministra etj etj. Dhe ndërkohë fiton zgjedhjet dhe pastaj këtë dhe nuk është herë parë që e bën vetëm Rama, por ai thotë Lela është e vërtetë, pra që Rama e ka çuar në nivelin ironik deri aty sa e thot hapur publik dhe të gjithë asambleja e Partisë Socialiste rri dhe ruan që do ta thotë, s'do e thotë, do ma thotë mua emrin. Pra ka shkuar në këtë, pra e ka çuar në këtë nivel. Pra kjo është, e ka çuar, pra kjo është ideja. Ku është këtu problemi? Ku është kontradikta këtu? Kontradikta këtu është në këtë pikë që nëse Rama merr përsipër që ti vëri këta persona në filan ministri dhe ti vër në poste shumë të rëndësishme. Por ai nuk mban përgjegjësi pasaj për ta. Ktu është çështja. Kur ata i kap spaku apo tjetri, ai thotë se dia ka ngrënë mollë dhe kundra, kundra gjëra ku pra dhe i vendos ta dhe përgjegjësi nuk mban për këtë. Ktu është problemi. Dhe un po shkoj përsëri te thelbi i problemit, i cili qëndron tek ajo marrveshja te duopoli, i cili ka vendosur, ka zhbër konkurencën politike brenda partive, ka hequr disidencën brenda partive. Pra i ka dhënë vetë deputetët duke bërë marrëveshje Rama dhe Berisha, pra të dy palët, i kanë dhënë pushtetin dy personave, që të zgjidhë ai listën dhe ta bëjë ai këtë gjë. Ktu është problemi, Lela. Lideri i opozitës është në burg, dash duopol. Po, dash duopol i plot. Duopol i plot është, sepse është rehabilituar ai, Lela. Po nuk është logjikisht. Është ngrata lideri i opozitës. Është ngrata dhe kanë dash në urzi për të ndërtuar. Por jo kjo se shkojmë te duopoli që ka shumë rëndësi. Monopoli, totalisht duopoli i problemit dhe ekstrem. Si doni ju? Ajo është me liderin e opozitës në duhet burg. Duhet kuptojmë një gjë, dhe unë do të kushtoj pas hapësirës publicitare, dua dhe njerë emrat e ndryshuar dhe emrat e zëvëndësuar, se okej, kjo pas ka qënë dheri tani tradita dhe ne dime kemi mirë kuptuar që gjithmonë zëvëndësohen nga krerat e partive.